Ka qenë një çmenduri atëherë që kanë bërë një derbi me Partizanin. Kanë qenë dy çmenduria, po njëra ka qenë që Hoxha pa rrullën e keshit, edhe ishte një thirrje për presidentin Xhani atëherë që ishte kesh pa dy pika paguaj që të kesh. Keshin e Palosa, se nuk ishte një gjë që absurde dhe ishte ajo paguaj që të kesh. Do të thonë që ishte i stipti që presidenti të bënte ekip.